disa, po themi, reagime që ka pasur Rjeti lidhur me një mundësi që mund të, po themi, të shtunën mund të futet Luizelli në Big Brother. Po, kur e kemi dëgjuar dhe kemi parë plot portale duke folur për këtë pjesë, kam thënë dhe personat e mi që njoh për shembull disa fjalë të tilla, por unë shpresoj që ta shohim sërish Luizin në të shtëpi. Do më pëlqente shumë. Do më pëlqente sepse aty nisi edhe aty ka mbetur Luizi dhe aty e presim sërish ta shohim dhe t'japi pak gjallëri sërish Big Brother që na ka munguar kaq kohë. Besoj se nëse bëhesh pjesë Luizi do ishte arsye timi, është filmi i tyre i ri që del në 14 shkurt, edhe mezi e presim. Besoj se do jetë një super film ndaj Kiara Pipos edhe Luis Bailey, siç ja ka vendosur emra të karakterëve. Do më pëlqente shumë ta shihja Luizi siç thash, edhe ti tregonte pak aty brenda se çfarë është lojë vërtet dhe mos është shumë ti të tregoj Rogerti, se por aty po përflitet një diçka që të ndodhi midis Rogertit dhe Luis Bailey. Kjo është që flitet. T'ja tregoj çik antagonistit të Rogertit se si është të kesh përballë një lojtar të fortë edhe jo me ata lojtarë që është mësuar aty brenda. Shpresoj ta shohim edhe të na sjelli pak atë Big Brotherin e 2022-shit, mos gaboj. Jam kurioz çfarë do bënte Rogerti kur të shifte Luizelli në Big Brother. Rogerti do filloj sërish ato manipulimet, gënjeshtrat e tij, se është çik gënjeshtar, të themi drejtën. Rogerti është mos të tej gënjeshtar. Çfarë thos sot e harron pastaj, po Rogerti harron që ty rrethohet në gjithë ato kamera dhe një publik i gjerë ndjek 24/7, edhe nuk i bën fare çudi se në momentin kur të zë këtë pjesën e Prime-it, ai ka thënë që ty të ka mallkuar Zoti, ta them me gjuhën shqip troça. Ai mundoi ta manipuloj sikur ngjas me i tha Stenaldo që ty të ka bërë Zoti patru e nuk e di unë qa. Këto janë shumë manipulime të dobta, shumë të fliqura, të ta thoja. Nuk e di, por që do shtangesh. Jo veç ai, po gjithë aty brenda, se tani çopësh një Luis Bailey në atë shtëpi kur gjithë e dinë se çfarë ka bërë Luis Bailey në Big Brother. Është mos e normale. Unë fakt që kisha një Luis Bailey në shtëpi, do bashkëpunoja me Luisin. Straight away, do bashkëpunoja me Luisin, me jepten e dy të këshilla me të forta. Interesant, me plot dinamika, plot debate, plot dënime, do të thoshja. Plot thika pa shpine. Do ta nis me Rogertin sërish. Rogerti i cili pas përballjes të fortë që ka pas me Stenaldon, fjalorin e tij të turpshëm kundrejt Stenaldos pothuajse, është dënuar të shtunën. Nuk është dënuar si shumica e ka pritur ose si shumica e banorëve e ka pritur në të shtëpi me largimin e tij, por është dënuar duke izoluar tek mini burg xhungull, do ta quaja une. Gjë që ka ngritë dhe reagimet e publikut, gjithashtu dhe të banorëve, sepse ky person duhet të falet kaq shumë. Duke qartazi që Rogerti duhet shtëpisë. Është një person, unë për veten time nuk do ta quaj lojtar, mua nuk më pëlqen fare Rogerti, as si lojtar, as si banor, as si person në të shtëpi. Por Big Brother e ka nevojë. E ka nevojë sepse gjysma tjetër e shtëpisë pa Rogertin flen gjumë. Edhe është mos e normale që Rogerti duhet aty që t'i cënoj pak dhe t'i zgjoj për gjumi, por mënyra se si ka zgjedhur Rogerti ta bëjë gjithë këtë lojë është shumë e gabuar në syrin tim dhe në syrin e publikut gjithashtu. Unë kam parë që në përkomendet tashme është ngritur shumë për kraja e Rogerti dhe me habit dhe me çudit shumë kjo pjesë sa shqiptar e adhurojnë pjesën kur dikush cënon dhe godet me thik pas shpine ose para shpine ose si do që ta quajmë një person tjetër. Nuk e dije që shqiptari adhuron kaq shumë këtë pjesë. Nuk do të flas gjatë për Rogertin. Jam tepër i sigurt që Rogerti do kthehet në shtëpi,
si të votoj publiku, si mos votoj publiku, Rogerti do kthehet tash në shtëpi sepse i nevojitet siç thash, sepse është i vetmi antagonist aty brenda. Mbetet për të parë të shtunën në rikthimi e tij, po gjithsesi gjatë ditëve sot pas Prime-it ne shohim që vizitat janë të shpeshta tek Rogerti, shohim edhe për banorëve që të cilët sado kanë deklaruar që nuk e duan të shtëpia, ata prap vejnë dhe ngacmojnë dhe cënojnë. Sipas Mussolini, Matteo, pavarësisht Artanit dhe Jueles që ka një marrëdhënie krejt ndryshe me Rogertin, po janë dhe banorë të tjerë të cilët shkojnë dhe ngacmojnë. Kaq sa i përket Rogertit. Më tej kemi parë edhe pak një klip ku un kam folur para disa ditësh për këtë pjesë. Selin, Miri dhe Gimbal. Un kam thënë që Selini me Mirin janë duke përdorur Gimbal dhe kjo duk qartazi të martën në Prime, ku një klip është dënë dhe Selini ka me një bisedë sipër me Mirin, ka deklaruar që nuk e intereson fare nëse del Gibo ose nëse del Kunape sa Gerta, asaj të intereson veç Miri. Në këtë pjesë kemi kuptuar gjithë janë ndjerë shumë keq kundrejt Gibos, edhe Gibo gjithashtu nuk se e dha veten shumë, me fjalët që i ka thënë, i ka ngritur veten akoma më lart, thjesht duhet të dalë tek pjesa që Selini doli bllofsërisht edhe kuptoi qartazi lojën që bën ajo. Selini kushdo që të hyj brenda, çfarëdo që të thonë, ajo Miri nuk e heq edhe do e vazhdoj lojën e saj me Mirin deri në fund. Kemi parë edhe pak debatin Brikena me Mateun sa i përket lidhjes së tyre. Brikena ka deklaruar që momentalisht nuk ndjej diçka për Mateun, thjesht nana ime kam dashur të jap kohën ta njoh si shok, si person, me te mbetet për të parë dhe është mos e normale. Ne kam hedhur opsionin sikur Brikena mund të ketë një lidhje jashtë. Këtë pjesë kam hedhur sepse këto janë dyshimet që ajo na ngrinte pa dashur me i vojt tiketime sikur ajo është 100% e lidhur jashtë. Thjesht kam dashur të them që reagimet e saj tregojnë këtë lloj gjëje. Tani mbetet për të parë, unë shpresoj që këta dy të bëjnë një lidhje edhe t'i shohim bashkë sepse do më pëlqenin shumë si çift. Klevis në fakt jo përmendët pak raportin Selin, Miri dhe DJ Gimbo, po duket se DJ Gimbo pavarësisht se i pa me zë dhe me figurë qasjen që kishte Selin ndaj tij, ai vazhdon të ketë akoma afrimitet me Selin, e kjo duke edhe mbrëmjen e kaluar ku ai e mori në krevat dhe filloi ta ledhatonte, pra një lloj raporti. Ky është një raport që secila palë po përfiton për lojë, apo është një raport që vetëm Selin po përdor Gimbon për lojë? Kuri pas Prime-it, Selini me Gimbon kanë pas një bisedim, një bisedë të dy së bashku. Gimbo ka bërë Selini të ndjetë shumë keq pas atyre deklaratave që u dhanë në Prime. Deri në momentin ku Selini kërkoi falje, i kërkoi që me pak fjalë gabova. Gimbo automatikisht e ka falur në mënyrën e tij. Ajo që kuptoi në kjo tresha është që të dy këta në fakt po përdoren në Mirin. Do thosh ti pse? Unë shoh që Miri është tani që e kam kuptuar pak a shumë lojën e Mirit dhe pas deklaratave të gruas së tij do ta bisedoj për pak të pjesë. Unë besoj se Miri po përdor edhe Selinin edhe Gimbon. Domethënë ka dy gura dhe Miri po i përdor mjaft bukur këta dy gura. Ka Selinin të cilës ja ka fituar besimin, e ka krijuar Selinin që mos të bëj dot para pa të. Gjithashtu vjen Gimbo tani si ndarësi këtyre, të cilin i krijon historitë të tyre këty dhe Miri qëndron aty dhe prapë është tema e diskutimit Miri, pastaj vjen Selin Gimbo. Domethënë çdo lloj gjëje që të bëj Selin në shtëpi, rrethohet nga një mirë, domethënë është një mirë në mes. Mu më vjen keq sepse Gimbo është shumë djalë i mirë, po unë besoj se edhe Gimbo tani këtë po e bën për hakmarrje. Më duket sikur do të hakmerren ndaj Selinit dhe po e bën rolin e të Mirit. Mendoj, nuk dua ta gjykoj fare, as nuk do të them që po kjo është. Mendoj se Gimbo do të hakmerret ndaj Selinit dhe prandaj po i bën këto manuvra. 100% që ai ka dhe një pëlqim, se duket qartazi pëlqimin që ka ndaj Selinit që në ditë tani që ka hyrë aty.
por mbetet për të parë se si do vijojë ky raport Gimbo-Selin në ditët e vazhdim, por jam i sigurt që do plasë një bombë dhe midis këtyre në anën e Gimbos për herë, po mbetet për të parë. Si që përmendëm dhe pak më parë, ka folur dhe gruaja e Mirit. Si u duk, po themi, deklarata e saj lidhur me raportin Selin Miri, edhe në fakt ka pasur dhe i deklaratë të fortë lidhur me babajnë e Selinës. Në radhë parë duhet ta përgëzoj gruan e Mirit, një zonjë grua, e mori guximin, doli, të them drejtën e flet shqip me mirë dhe se unë, fliste të shqipen u i fare dhe përgëzoj për këtë pjesë. Ajo tregoi qartësi që unë nuk xhelozoj. Ajo tregoi qartësi që bashkëshortin e saj e njeh shumë mirë. I njeh kufit e tij dhe di se si vepron Miri dhe çfarë bën Miri në atë shtëpi. Ajo tregoi gjithashtu që nuk xhelozon. Nuk ndjen xhelozi ndaj Mirit. Ajo e sheh sikur Miri bën fiks atë që edhe unë sapo përmenda lojën e tij që ka thurur me Selinin që në dita arë në të shtëpi. Sa i përket të jatit të Selinit, ajo e gjykoi mjaft bukur, siç do i gjykoja edhe unë dhe secili në të pjesë. Mendoj që jati i Selinit ka gabuar shumë në deklaratat e tij. Edhe nuk e kuptoj pse duhet të ndryhonte kaq thellë duke gjykuar kaq rënd një personazh tjetër. Sepse ajo tha fundja në qoftë se e shef që Miri është gabim, ai duhet ta kthejë gishtin dhe në vajzën e tij. Të shohë që edhe vajza e tij, për shembull, që e ka edukuar dhe ka rritur vet, sado mesazhe i kanë mbajtur brenda në shtëpi, ajo vazhdon dhe i qëndron lojës të saj. Kështu që nuk ka pse i gjykon Mirin në këtë nivel kaq të ashpër edhe në këtë shprehje pa lidhje, do t'i thosh ja. Prandaj dhe mua më ka pëlqyer shumë gruaja e Mirit sot, e përgëzoj sërish. Edhe mund të them që e prisja këtë intervistën e saj, sepse siç të thash, në qoftë se gruaja e Mirit del, do ja ndryshoj pak opinionin komplet të publikut jashtë. Edhe më besoj se e ka bërë. Lidhur me këtë deklaratë të gruas së Mirit, besoni që ajo i thot ashtu se ashtu e mendon, apo ndoshta i thot ashtu se nuk do të ndikoj në opinionin publik lidhur me lojën që po bën Miri? Pra, e sheh pak të sforcuar reagimin e saj, apo ashtu realisht e mendon gjën? Mua më duk që nuk ishte përgatitur për ta sforcuar veten e saj që të thojë të kundërtën. Ajo foli shumë lehtësisht, foli shumë troç në gjuhën tonë. Nuk e mendoj se ajo mund të ketë xhelozi vërtet dhe thjesht e bën këtë për mos të ndikuar në lojën e Mirit. Në qoftë se ajo do xhelozonte, nuk besoj se do dilte fare të flisë në këtë mënyrë. Nuk xhelozon, por nuk xhelozon. Tani një fije xhelozie edhe mund ta ketë se gjithmonë gruaja për bashkëshortin e saj xhelozon me gjëra më të vogël, po xhelozi që ta quaj që këta ka një lidhje ose diçka jo. Kjo mund të ketë një xhelozi ndaj Selinit pak, sepse kur u pyet në moderatorja Elona se cilin banor të dy do doje të përshëndesin nëse i bëjnë surprizë Mirit, ajo nuk ka thënë Selin, por ka thënë Baby G. Dhe kur e ka thënë për Selin, ajo tha nuk kam çfarë të thënë Selin, thjesht do ta pyesë si është loja e tij. Mund të ketë pak aty, por ajo tregoi qartësi që i ka 100% besim Mirit. I ka 100% besim bashkëshortit të saj, edhe kjo vlerësohet edhe u duk qartësi në reagimet dhe në mimikat në çdo gjë të saj. Kështu që nuk ka pikë dyshimi te kjo pjesë. Duket se Arbana Osmani do të rikthehet edhe një herë televizionit e këtë herë do të moderojë Ferma VIP. Të paktën kështu kanë raportuar mediat në Tiranë dhe po themi bashkë me Arbana Osmanin do të jetë edhe Edi si regjisor. Si e pat rikthimin e Arbana Osmanit në Ferma VIP? Të thoshen që gjithë kjo temë ka nisur dhe diskutohet me javë të plota. Mjaftonte thjesht pastaj një story e Arbanës, që neve na lind akoma dhe me të qartë që këto lajmet që po ngrihen ti vërtetojnë me pak fjalë. Mua më pëlqen shumë që Arbana ka zgjedhur të rikthehet në televizion së bashku me Edin. Më ka munguar të them të drejtën. Më pëlqen që do kthehet në një televizion krejt ndryshe nga e kemi parë me vite dhe të tëra në Vision Plus këtë herë. Ferma VIP
mua më ka pëlqyer shumë. Nuk është një show i cili ka tërhequr shumë, por është shumë interesant. Edhe mendoj se ky është momenti për t'i dhënë një mundësi këtij reality show që ta njohim pak më shumë. Dhe kush është më i duri është Eduardi si regjisor, edhe Arbana si prezantuese e këtij emisioni. Besoj se do t'dikoj shumë Eduardi me Arbanën të ky edicion si vjet, edhe do bëjnë një bombë të ta quaja, do falin pak spektakël, siç na ka mësuar ata dhe në Big Brother të ardhshëm dhe në çdo emision që ka bërë Arbana me Eduardin. Mund të them që Eduardi është një regjisor shumë i shkëlqyer në punën e tij. Gjithashtu edhe Arbana, jo vetëm në rolin e prezantuesit, por në shumë aspektet e tjera ka treguar aftësitë e saj që ka. Unë e di që Ferma VIP pritet të nisi në mars. E di gjithashtu që Arbana ka marrë përsipër së bashku me Eduardin të bëjë gjithçka në atë reality show. Domethënë, pa vënë dorë produksioni veti Vision Plusi, do të thoya që të gjithë komplet si reality show e ka marrë përsipër veç Arbana me Eduardin, duke bërë me fermerët që dojnë aty, me shtëpinë e çdo lloj gjë që bëhet pjesë. Mund të them që shumica e publikut mezi e pret Arbanën. Nëse dikush e ndjek Arbanën, shumicat e komenteve dhe pyetjeve që bën Arbanës janë që kur do rikthehesh në televizion. E kemi parë 2 vite rresht që Arbana ka pasur atë podcastin e saj në YouTube, ku edhe aty ka shkëlqyer dhe ka kryer çdo gjë me sukses. Por nuk është e mjaftueshme një emision në YouTube. Ne dua kemi atë Arbanën e cila prezanton diçka live, jep atë energjinë e saj pozitive. Edhe jam kurioz ta shoh se si do jetë Arbana në diçka krejt ndryshe në çka jemi mësuar duke e parë, për shembull duke prezantuar Big Brotherin, se Big Brotherin, të jemi realist, e ka krijuar Arbana, kështu që i mbetet asaj throni. Jo se Ledioni është keq, nuk dua ta tashu, por Arbana është Arbana guri, besoj se më kupton. A do ndikoj, po themi, marrë përsipër Arbana Osmanit për Ferma VIP edhe tek fermerët që do jenë, pra do jenë figura shumë herë më të larta, më të njohura në showbiz se që kanë qenë, po themi, më përpara? Me aq Big Brother sa kemi parë në Eduardi dhe Arbana, kur nuk kanë zhgënjyer me personazhet VIP që ata sjellin apo reality show të tyre. Jam i bindur që do sjellin emra mjaft mirë, mjaft të edukuar, do të thoshja, personazhe që i përshtaten atij reality show. Gjithashtu është përfolur edhe si kryeplak për Luiz Eilin, po nuk kam burime për këtë pjesë dhe nuk dua që ta them me plot bindje, por do më pëlqen edhe Luiz Eili si kryeplak, pse jo? Eduardi me Luizin, dy shkodranët bashkë kanë një kimik e ndryshe, gjithashtu dhe marrëdhënia që ka Arbana me Luizin është po e mirë dhe do më pëlqente shumë ky bashkëpunim i të treve. Nuk e di, momentalisht nuk e se kemi emra të saktuar se cilët mund të jenë fermerët për këtë vit, por mbetet për të parë dhe ne këtu jemi për të komentuar, pse jo. Mezi pres, të them të drejtën, të vi marsi, se siç të thash do jetë diçka krejt ndryshe. E kam ndjekur Ferma VIP dhe në vitet të kaluara, por nuk ka se më kanë tërhequr aq, sepse vetë produksenti i Vision Plusit ka pas shumë dobësi për live, transmetimet live ose në shtëpinë, gjitha këto dhe u bë pak si e bajatshëm, të jemi sinqert. Por mbetet për të parë guri. Nuk e di, unë për vetëm e si përpres, nuk e di se si je ti për këtë ide, por Arbana më ka munguar shumë. Besoni që do ketë sfidë Ledioni me Big Brotherin nga Arbana? Shikon, nuk e dim se Big Brotheri mund të mbyllet çfarë jemi tani, jemi në shkurt, sakt? Jemi 2 muaj Big Brother. Shkurt mars. I bie që mund të bie në konflikt të dy reality show për disa javë, mund ta quajmë kështu, por normalisht nëse se i vinin të dy aktor reality show në një muaj, për shembull, në një ditë të caktuar, për shembull, të dyja, më beso se do të rishte me shumë vëmendje Arbana Osmani si fillim, edhe jam plot i bindur që Arbana do bënte diçka për ta mbajtur atë vëmendje.
Sepse është normale, gjithë do kthejmë vëmendjen në Arbana sepse po fillon diçka e re dhe gjithë jemi kurioz ta shohim, por puna është se me se çfarë bëhet. Arbana është shumë e përgatitur për këtë pjesë, hapin e dytë pas asaj bujës dhe me Eduardin e krijojnë mjaft bukur të dy. Mund të jetë më i suksesshëm se Big Brother i këtij edicioni. Ta them me plot bindje. Do ketë më shumë sukses se çka Big Brotheri jon si vjet. Mbetet për të parë, nuk e di, mos të flasim shumë gjëra sepse nuk kemi informacione të plota se qysh tek do ashtu, po me kaq sa dim, unë mezi e pres. Po e përsëris sërish, po bëjmë bajat për këtë shprehje, po sinqerisht mezi po e pres.